Presidenti i Iranit Hasan Rouhani tha të njëjtën se dialogu është i mundur me Shtetet e Bashkuara, por shtoi se presidenti Trump nuk është një partner i besueshëm për të negociuar. Nëse do të kishte njerëz të besueshëm përpara nesh, kjo do të ishte e thjeshtë dhe e lehtë. Kur pala tjetër është e papesueshme, gjërat bëhen të vështira. Të dy vendet u tërhoqen nga konflikti i drejtpërdrejtë ushtarak pasi Shtetet e Bashkuara vranë një general të lartë iranian dhe Irani u kundërpërgjigj me sulme me raketa ndaj një baze amerikane në Irak, por që nuk shkaktoi viktima. Sidoqoftë, tensionet mbeten të larta pjesërisht për shkak se sanksionet amerikane po përkeqësojnë ekonominë e Iranit, apo shpërthimit të protestave publike pasi ushtria pranoi se kishte goditur padashi një aeroplan civil, duke vrarë të gjithë njerëzit në bord. Vendimi i Iranit për të hequr dorë nga respektimi i kufizimeve mbi prodhimin e karburantit bërthamor mund të shtyjë edhe alatet evropian që të vendosin sanksione ndaj Teheranit. Ata do t'i bashkohen Shteteve të Bashkuara në fushatën e presionit maksimal e për marrëveshjen bërthamore dhe do të vendosin qeverinë iraniane përballë të njëjtës zgjedhje që presidenti Trump u ka dhënë atyre. Zgjedhja është kjo: veproni si një vend normal ose vuani pasojat ekonomike. Or suffer the economic consequences. Sipas njoftimeve, administrata e presidentit Trump ka kërcënuar alatet evropiane se do të përballen me rritje të tarifave ndaj makinave nëse nuk i vendosin sanksione Iranit. Teherani ndërkohë mund të presë deri në fund të këtij viti për të parë nëse presidenti Trump do të rizgjidhet. Unë besoj se Teherani po shpreson për një ndryshim në Washington, duke shpresuar se mund të merret me një president të Partisë Demokratike, e cila do t'i kthehej përsëri marrëveshjes së vjetër bërthamore. Shtetet e Bashkuara dëshirojnë të zgjerojnë kufizimet bërthamore ndaj Iranit, që bruhen nga marrëveshja e vjetër. Washingtoni gjithashtu dëshiron të kufizojë arsenalin iranian të raketave balistike dhe dëshiron që Teherani të jap fund mbështetjes për grupet kryengritëse në rajon, por ka shqetësime se vetëm presioni nuk do ta detyrojë Iranin të kthehet në tavolinën e bisedimeve. Disa analistë i thanë Kongresit këtë javë se stimujt duhet të jenë gjithashtu pjesë e një strategjie gjithëpërfshirëse diplomatike. Mendoj se ne duhet të flasim qartë për shkallën e lehtësimit të sanksioneve që Irani mund të marrë në këmbim të nënshkrimit të një marrëveshje bërthamore të këtij lloji, dhe unë mendoj se ne duhet të gjenim mbështetje në mesin e aleatëve për një përpjekje të tillë. Strategjia e presionit maksimal e presidentit Trump deri më tani ka dhënë pak rezultat në rastin e Koresë së Veriut. Analistët thonë se ajo ndihmoi që Kim Jong-un të vinte në tavolinën e bisedimeve për çarmatimin bërthamor, të cilat ngecen lidhur me çështjen e lehtësimit të sanksioneve.